i nis në qarkun e Beratit. I friksuar, ai deklaroi dije se LSI heq gratë socialiste nga puna, ndërkohë që gratë socialiste më shumë se çdo kush, ai i ka injoruar me mosmirnjohjen e tij dhe arrogancën e tij, duke i zvendësuar kudo me vajzat e korridoreve të rilindjes. Edhe pak gra me vlera socialiste dhe zonja të vërteta të thëmajtës u fshin pabesisht nga listat për deputetet të Partisë Socialiste duke u zvendësuar nga vajzat e korridoreve të rilindjes dhe biznesmenët të ndërgjinj. Pasi u ktheu krahës socialistëve të thjesht për 4 vite me radhë dhe i dha gjithë pushtetin oborrit të tij të rilindjes, tani kujton se mund të mashtrojë për herë të dytë socialistët, duke u thënë se nuk e ka fajin zullumi i tij me pushtetin dhe përbuzja e tij ndaj tyre, por na e pas ka fajin LSI-a që është në koalicion. Kjo alibi e tij është e mirë dhe e pashpres. Problemi i tij i madh është se ai është i tmerruar nga zgjedhjet e lira dhe vota e lirë. Ai ishte njeriu më i friksuar të bënte zgjedhje brenda Partisë Socialiste me rival Ben Blushin, e jo më të pranojë zgjedhjet lira e me të gjithë aktorët të përfshirë në garë. Ai bëri çdo përpjekje që opozita të mos hynte në zgjedhje, me qëllim shkatërimin e opozitës dhe manipulimin e zgjedhjeve përmes përdorimit të segmenteve të policisë të lidhur me grupet kriminale të drogës. Ai rilindjen e tij e ktheu në ndërmarrjen më të madhe të drogës në Europë. Ndaj edhe një skenimi i turpshëm ditën e djeshme në mitingun e Beratit, dhe bashkëpunim edhe me segmente kriminale të policisë për gjoja blerje votash, është përpjekje e dështuar për të trëmbur dhe friksuar lëvizjen socialiste për integrim. Ndërkohë që edhe vetë është vetë kryepolici që planifikon blerje votash masive duke përdorur çdo mjet të pushtetit. Ky akt dëshpërimi në fakt dëshmon se atë e ka kapur paniku, jo vetëm për mbështetjen e jashtëzakonshme që gëzon lëvizja socialiste për integrim në qarkun e Beratit dhe në të gjithë Shqipërinë, fitore e cila do të konfirmohet me votën e shqiptarëve në 25 qershor, por me sa duket ai ka panik edhe nga vetë zbatimi i plot i vetingut, që shqiptarët e presin me padurim për t'i dhënë fund arrogancës dhe padrejtësisë së pushtetit oligarkik, kriminal dhe klientelist. Prandaj le të çmendet kryepolici, lëvizja socialiste për integrim do të dalë forcë parë në qarkun e Beratit sepse është shpresa e rinisë dhe fundi oligarkisë, dhe jo vetëm në qarkun e Beratit, por në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit.